Ju keni pasur takime, kontakte me zotin Kurti përpara se zoti Taravari të vendoste të t'i bashkojë bllokut opozitar? Po, takimin e fundit e kam pas më 4 janar të këtij viti. Ua ka Ndërsa kërkuar të bashkoheni me bllokun opozitar? Zoti Taravari është larguar diku 3 ose 4 shkurt, ose 2 shkurt ndoshta. Miri shko. Nga Alianca për Shqiptarët. Si ishte pyetja, ka A kërkuar. ju a kërkoi juve zoti i Kurti që t'i bashkoheshit frontit opozitar? Kemi biseduar në lidhje për situatën politike, po zoti Kurti e dim fort mirë që unë si jam nga aty, nga ata kryetarë që kërkohet diçka. Jam nga ato kryetarë me cilët bisedohet, si miku me mikun, si shoku me shokun, si partneri me partnerin, njerëz me cilët ndan ndoshta të njëjta ide politike, sepse çdo herë në bindjen time, në qoftë se një kryetar partie lejon që ti kërkohet diçka nga ndonjë kryetar tjetër, ai s'është nuk kryetar partie, por është vasali diçkaje. Kemi folur për situatën në Maqedoni. Sokoem ka thënë që mendon që Zoti Taravari të dalë kandidat për president. Unë e vazhdoja ta kem kryetar partia, atëherë kam thënë, ka se si t'jem kundër për një njëri që e kam kryetar partia, po, kure kam hapë këtë temë, Zoti Taravari ka qenë kategorikisht kundër.